Kjera Tito nuk pati bilet kthimi, por bëri një javë pushime, mori informacionet e duhura dhe rihyri në shtëpi si një person i ri. Ka ulur dozën e cigareve, qëndron gjithkohës krah Luisi duke e puthur dhe lëdhatuar, nuk e urdhëron më për ngrihet vetë dhe nuk ka më fjalë të bukura për asnjë banor. Komentet të shumta akuzojnë se po sillet kështu pasi e pasi çfarë donin njerëzit dhe tani shtiret, por Kjera nuk mendon kështu. Ajo i shpjegon Efit se ka gabuar duke mbrojtur njerëz që nuk e duan dhe ka kritikuar personin që do më shumë, sepse është natyrë e butë dhe i vjen të keq për të tjerët.